Ndarjet politike pushtet opozit, kur janë në pyetje interesat nacionale i sjellin dëmë vendit, vlerëson analisti politik Ramush Tahiri. Opozita gjithkohon duhet të jetë konstruktive, edhe opozita gjithkohon duhet të jetë pjesë e platformave dhe ajo që thiet politik shtetnore. Opozita mund ta zgjedh vetën që derisa të bëhet opozit të kritikoj. Mirë po, vetëm ndërrohen rolet. Kosova duhet ketë pozit dhe opozit përbashkët për çështjet madhore. Jo nena të jetë jashtë procesit dhe tjetra të jetë në proces, a fatkeqësisht nga çlirimi këndej ose nga pavarësia këndej, ne gjithmonë kemi pas pozit opozit, asnjëherë nuk kemi pas një unitet. Analisti tjetër Artan Muaxhiri thotë se opozita nuk ka plan konkret për interesa nacionale, por vetëm fjalë boshe. Ideja e presidentit thotë që ka zënë absolutisht të papërgatitur opozitën, pra përderisa ata vazhdimisht kanë vetëm deklarata të zbrasta dhe të paqarta sa i përket të ardhmes së Kosovës, në anën tjetër nuk kanë asnjë plan konkret me cilin do ta zaventsonin ose prezencën e zotit Thaçi si president apo edhe të qeverisës aktuale, pra opozita në Kosovë përveç se është e pafuqishme që ta luftoj pozitën dhe presidentin Thaçi, ajo është duke u treguar e pasinqert edhe me votuesin e vetë, sepse nuk ka plane për çështjet cilat janë të rëndësisë madhore. Kritikave të analistëve i është përgjigjur kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti. Së pari ne jemi opozitë. Në këtë situatë nuk mendoj që opozita është jashtë loje. Jashtë loje është qeveria. Ky president e ka hedhë jashtë loje qeverinë, jo opozitë. Opozita këtë gjë bën. Qëndrime, deklarata, diskutime, polemika, fjalime, intervista, sepse është opozitë, ne nuk jemi ekzekutiv. Jashtë loja është qeveria. E para, e dyta është që ne konsiderojmë që s'pari duhet të bëhet një vlerësim i dialogut 6-vjeçar 2011-2017, përfshirë këtu edhe raportin 38 faqesh të qeverisë, mbi arritjet dhe sfidat, sepse janë 33 marrëveshje të bëra tashmë. Dhe vetëm pas këtij vlerësimi duhet të kalojmë tek lista e kërkesave që duhet t'ia bëjmë ne Serbisë, sa ajo na ka shumë borxh, tek parimet, kushtet e dialogut, e që do të përmbyllej me një ekip negociator që ka strategji, platformë dhe udhëheqës. Opozitës vazhdimisht i është bërë thirrje nga presidenti, kryeparlamentari dhe kryeministri që të jenë pjesë e procesit të dialogut me Serbinë. Por përfaqësuesit e opozitës janë deklaruar se nuk e pranojnë presidentin Thaçi si krye negociator të bisedimeve.